Shqipëria po fiton gjithnjë e më shumë pik në zemrat e udhëtarëve dhe kjo me shumë të drejtë si pas servisës së njohur franceze Luxus Magazine. Si pas medias franceze, interesi për vendin tonë është rritur për shkak të vendeve arkeologjike, plazheve të mrekullueshme dhe parkmaleve të egra që ofron. Në shkrim, rekomandohet të vizitohet parku kombëtar i Llogaras me natyrën e tij të gjelbër dhe shtëpitë e ralla tradicionale. Sugjerohen më pas kanionet e Osumit dhe parku kombëtar i Valbonës ku turistët do të gjejnë qetësinë e nevojshme. Luxus Magazine shkruan se në vendin tonë është e vështirë për të mërzitur pasi këtu natyra është e larmishme. Pra dhuruesit e detit vend pushimet bregdetare të Sarandës dhe Dërmiut janë pika turistike mjaft të pëlqyera nga vendaset e huaj. Në fund, thuhet në artikull, gjithçka që lexuesit u mbetet të bëjnë është të rezervojnë pushimet në vendin tonë dhe të përfitojnë nga ditët me diell të tetorit.